Yeah. Faleminderit shumë. Mirë se keni ardhur palin fjalësh. Dyshi. Red Bull. Hip Hop Freestyle Battle. Unë kur një temë s'kum ni uh, repera MC ka pos gjenerata ma t'reja që e kam praktiku, po për veti jo edhe kom nderin që sonte kom me prezentu MC të mirë. Edhe një big shout out për Arjan Rexhepi, aka Pici, aka Gangs in the Hood. Big shout out. Të në ditë të silëm shtillën e menoj Si ta bëj dikëm bëdo kemër si t'ja lëshoj Pici është një pi gjeneratave jo, po një gjenerata e parë që ka pru hip hop underground for real. Shkojna me dyshin Milot Hoxha AKA Taste 2 2 AKA Delia Zez Big shout out, faleminderit shumë Edhe shkojna me jurin e tretë Një big shout out për Granit Bajraktarin AKA Elinel AKA Rrugaço Faleminderit shumë Yeah A jeni gati me bo zhurëm? Okej, sonte kena mi prezentu 8 MC uh, Zotri Lili Big shout out for Zot, Zotri Lili Mitrovica represent Shkojna me MC-n tjetër Urani Që ka marrë pjesë edhe vitin e kalum Big shout out Urani Welcome. Big shout out. Shkojna me MC-n tjetër. Glliqi. Glliqi prezenton Rahovecin. Big shout out për Rahovecin. Yeah, shkojna me MC-n tjetër. Ges Rabo. Ges Rabo është prej Tiranës, represent Shqipnia. Big shout out. Shkojna me MC-n tjetër. Biondi. Është edhe Devil in Angel Skin. Big shout out. Represent Gilani. Shkojna me MC tjetër Juli. Big shout out Juli. Edhe MC-a i fundit që ka marrë pjesë edhe herën e kalume është Wicked Gate. Edhe një big shout out Ergini që ka ardhë prej Gjermanisë për na reprezentu. Big up, big up, big up. Faleminderit, faleminderit. Okej. Sot i kena 8 MC që du të me qitë short. Edhe po shkojna me njëherë me short. Pindojna 4 me 4 edhe tani po vazhdojna me faja! Kështu që më vini edhe ju me më suportu sepse këtu i kena 4 vota, 3 vota për jurisë dhe kena një vot për juve, që e zgjedhni ju vetë. Apo do shqiponjën a numrin? Shkojna me shqiponjën për shqipët. Shqiponja, kështu që shkojna në anën e djathtë ose të majtë, për formojna një anë djathtë dhe të majtë. Shqiponjën a numrin? Numrin. Shqiponja, shko bashkë me Ges Rabo. Numri është. Hajde të shtu të lutna, bënë një përballje. Shqiponjën a numrin. Shkojna shqipët me shqiponjën. Shqiponja. Numrin a shqiponjën. Numri. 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 Shqiponja. edhe tash këta dy kanë met me numër, kështu që qëta janë që kanë me konë, kush o përballë njëri tjetrit ka me konë against njëri tjetrit. Kështu që po shkojna me rundin e parë. Numrin a Shqiponjën. Numri, so, you're the first one. Jo, jo, emrin e ki wicked Për më jeni wicked Me ta hup karrierën nuk më vyn As një weekish They calling out my name Unë po nina si kur weekend S'mu me pos beef se e di që ti je weekend Kari së në më kopësh Nuk e kom as një weak link Këta po dojnë beef Mishin e ty në shtina m'pite Teatri oda little boy Mirë se venin shilde Unë jem krye plaki Që të thy kryqa boy Amo nuk jam nazi Si më si, si më konën e Tupaci Ti e burr të kthejnë kur si Rozana Radi Unë sën bish bull si jam shpat kasapi Qërëm jam të rapin mashkullore Mrena vetit nuk i koqe bitch ki vezore Yeah, I keep it straight si vizore Gjoj ti trash do me dal për brezore Je ushtru nuk e di kjo O të të story e bëpësi Të poshmi me ta hu karrierën Mës me ngu ty kërkush Je drownin si kur Whitney Houston dek në tush Bëhet bloodbath Ma akuzojnë për vrasje Thuj ke vrati shumë njerëz Je që pidhi keq në fakt Je që pidhi njerëz Kur jam monet të vers This is how I rap Kjo veni jem Po nina si dikush guess who Ke ardh për shiknis që dy herë veç me hup Damn, shit I ain't gotta lose E di që kom diçka one me prove E ti për me mrri e di ke ron gëj e ke mor në buz Bitch! Okej, Wicked K. Yeah, check it. Tregoj unë tani qa u repi, alright? Duhet më besoni kur them konkurrent nuk kom Gjithë këta janë punëtor që ngretën skenën kom Red Bulli e ka bo marketingun keq Ky nuk është palim fjalësh po është Wicked K show Mirë se erdhët në show tim Do ju tregoj me çdo flow se kush është MC Jo ti bitch, ky është fakt që shife qartë Si me pas Parkinson, pse po dridhesh plak Mos prej frikës vall, Orgen, merr ambulancën shpejt se Këti do t'i bi infarkt Edhe me i pas ble votat e juris me lek Prap s'kemi fitu, kam Prishtinën krah Duhet ma dish për nder që po t'shof në sy Dhe po ta them troç, mikrofonit s'bo për ty Për sa kohë do jem duke bo hip hop Maksimumi ti do jesh influencer TikTok Për zhdërim t'lodh me që ti prej gojës nxjerr Kam një milion tjera me tregu që ti s'bo për rap Ergen, më thej që do ishte event serios Po këtu jam mbledh vetë sa klona që s'bojnë as për qesh Humbja jote këtu është vetëm faza numër një Faza 2 fansat e tu bon fansat e mi Faza 3 e dashurat le Faza 4 e shef në Instagram ajo foto me mu ka hedh bitch Wicked K. Për mendimin tem, sa i përket deliveryt, e, ma mirë u kon Beneti në këtë rast. Edhe vota jam shkon për Benetin. Mu më ka pëlqy lajni, ti s'ki as bole, ki vezore, a qysh ke, që ajo, do me thonë që më ka met pikej që i saj është, që ajo. Kështu që Okej, vazhdojna me me dyshën. Qysh s'jeni? Kështu. Unë zbotoj për... Jo, për në me, mu mu dok, Wicked K ma confident, ma, ma ke i sakt, ma nuk, nuk pat, uh, kë pat ma lëvizje, ma nuk ke shumë i sakt në fjalë. Wicked K ke shumë uh, prezent, ke shumë, e di ke qa po do me thonë. Për mu shkom për Wicked K. Okej. So, shkojmë, shkojmë A, me tretën. a, a bon me fol. A po me fol. Ë, super kënë dytë, uh, dytë e patën energjinë e mirë. Ë, Devil apo? Ë, Devil më dok që e përjetoj ma shumë. E përjetoj ma shumë rimën, e përjetoj ma shumë beatin, pat ma shumë energji në skenë. Ë, edhe Wicked K pat rimat super, ke shumë i artikulum, ke shumë në beat, ke shumë në ritëm. Mm, shumë afër janë dytë, po vota jam shkon për The Devil, nëse s'pe di emrin komplet, se pat energji ma shumë skenë, e, e, e niu beatin pak ma shumë, e njeu energjin pak ma shumë. I kena dy vota për The Devil edhe kena një vot për Wicked K. Që do me thonë, vota jonë e publikut faktikisht vendos shkojna një zhurmë të madhe for The Devil. Shkojna një zhurmë të madhe For Wicked K. Sipas veshit tem, po m'doket që janë 2-2. Baras, bravo. Bravo, djalosha, shkojme edhe me një round tjetër. Are you re re ready? Check it. Yeah. Check it. Ti kej vitresh që person të ri ma shkru Më më telefonun me kujtu ma arë se kisha harru Off the top tu improvizu Ti kej vit praktikohesh po ke qen Duke u praktiku si me humb Ky është ekzekutim publik Jo battle rap Videon ton shumë shpejt ke për ta gjet në dark web Me këto bomba që e teatri nota Po ta kthi si që kthy Beogradi nga NATO 99-ën Skenën e shkri Jo vetëm ti, po gjithë ju Mini MC këtu do mbeten i hi Ti si e bomba, ti e alarmi falso Shanse që ti të fitosh si me hy Serbia NATO Nuk ka paqe sot dëshmitare kom Prishtinën në sallë që është do varg po gjon Plus Ergeni njurin nuk do ikin shpi Pa e vra çdo MC që përballë e kom Bitch Off the top I bojnë vend Më mu plak më zu kap Edhe publiku këtu po e shef Që vetëm ti këtu nuk e di që si e për rap uh! Yeah. Devil, are you ready? Yo, yo. It's the devil. Pëllimi, hakipit, si motivi i ekipit Në fund vitit, kur ta fitën titullin Shit është ta vita prishi ishullin Se në mshebit se për të ski abonim Yeah, I'm turning to Omi Me kallzu që mëj me shoot si Kobe Ata nuk më njojnë, unë po dokna sikur OG Repera një qim ftyra, mu po m'dokën si emojis Qata me ta slofi, muzika lo-fi N'ker dhipi mon timonin Ku mor me prish aksion, kit njofto me de jongin Yeah, I drive this bitch crazy Si me lëshu me bicikl pej gjenetit E me ron fund sheshit Po e moj old school me gur Yeah, I'm tryna blaze it Që sot të re po vot Yeah, we tryna make it Me me t'lon pa pun si një kurv Me lon me motrat nderit Halo unë kin rrug si sponsori i nderit Në kort më shet u bol si Dwayne Wade Hit si Johnson Beat rock bottom Më shet dridhe si me Parkinson Ja ti barkun pra me bu ma m'barkson Thot Më pakson Si ajo repera kurva në pavion Fjall Big shout out edhe njerë për këta dy çunat. One, two. Uh, Wicked K, për mua Wicked K u kthy ma, ma fuqishëm, u kthy ma i artikulum, uh, i pat do do copat lirikës që i niva pak ma qartë edhe ezi kogja mirë masën, kështu që për herën e dytë, ja, vota jam shkon për Wicked K. Okej, faleminderit. Wicked K diti me prek. Nuk e bet që tash ke shumë i mirë me neti. Po Wicked K ke i pa trona. Edhe diti ku më na prek, kështu që na dhezja, na dhezi flutra të mbark. Për mu Wicked K shkon. Okej. Unë Kejt Performancat ju konë flok dyja Dyt, dyt e kanë myt I po të rreshtat me Sërbi në e keqi A po di qysh Bomba të oda 99-ën I kthejve do trauma Edhe ky me bicikl pi gjenetit do shumë e shtirë për mu nëse kish mujt Me mu publiku mu Unë e anoj pak te with Wicked K Slightly jam te Wicked K Kështu që për pak, për një grims Për mu e merr Wicked K Okej. Edhe vota e fundit. E juvja. Devil. Edhe Wicked K. Po shumë i qartë. Ej, masi herën e parë, logjikisht, masi herën e parë veç kanë 2-2, which means janë baraz. Uh, in this round, Wicked K e ka një pikë. Që e ka mundësin Devil nëse don. So, if you're ready, you can go, bro. Come back. Jo, ke kënë zemje Mëj me t'lon budall Si me qëti një shpije bandit S'po ki ku mu kap, tu t'na kapësh për kartemin To write many pen, që mos me met na veç në penis Jo nuk i reper, formën e kishe një penis I but jo me mpreka, mo beso që jo menis Së një blokon shooting si mu kon të lujna tenis Mold jo me hacker, s'ka i fell this ain't Paris Ain't no Harry Potter, në dorë me shkop na bojna magics Kënë të rima në kry, tu ta jem bo schizophrenic She calls me iceberg, I'm about to hit Titanic Së në mësen to panic, golden se kom larg që ata shqytë je jep tepin Pi rrugës drejt në tepi, kuq, amo jo më kremis Mbledhi kejt repera që të pjermi Cili o maj mirë se unë e njehi Beso që nuk paska, I'm going nuts, unë nuk qarta Nuk dhe repi dhe zët kjerri me ty orka Bomi hajna që hani ju, na se hajna Civilat i njo më ndorga, beso që ata nuk ngojna Dhipi sytë e kuq, Gjakarta, qojnë t'i troshi sarma Amo sa bajram, çdo sen që e ke thonë e di su kon interesant E unë jom i fort, s'ka dyshime, kjo fakt E kjo nuk ka kong, motherfucker freestyle, kjo warning Wake up in the morning, demona në kry tem, rri vet, nuk jem lonely Pshe të my trepera, kur t'ja nisi mu kom boring Dur a lot of rings, dalin pej televizorit Can follow in my pace, mid battle unë t'i lodhi Got your bitch on her knees, ty s'ta qelas telefonin What the fuck? Yeah. Check it. Yeah. Alright. Çdo fjalë që them vjen si plumi në kafk Që kur zgjodhe ty për shku lart u futën në varr Teatri oda sharki voli, mikrofoni është lopata Ky është funerali jot, ti je i ftumi special Krejta njerëz këtu kanë ardh me pas se si unë vrasem si brutalisht Me çdo fjalë që lidh, fatkeqësisht Erdhi dhe radha jote Do thon, raf me pas ti ku para kohe Nga i kram vje dhe keq për ty Se ke ardh me shpresa sigur ke me fitu Po sonte, çmimi vetëm që do fitosh është për reperin më dobët Në Shqipëri dhe Kosovë Shansi të fitosh zero është si me më thon Bimi hoqa dorë nga qentë edhe mace ka mor Kom pa fund punchline po do përdor dhe një Ti je më falso se robat e bome në Kin Gati kam 1 milion rima në kokë Po s've se di për qa u përgatita sot Ku janë reperat po m'duket vetja Sigur jam në qendër masazhesh vetëm pidha shof Që kur ka piku ti ke bo gabim Ky është eventi popi ke nga tru kategorin S'kan marrë këtu që të konkurosh me mu Ty të kanë marrë ty shpërndash robëve kanoçe Red Bull, bitch Unë se dia ka qa me ngu ma shumë, ha? E kom fjallën për këta dy qunat. Kush shkon e mujti? Kush kujna ja paloj? Shkojna me Devil! Wicked K! So faleminderit djalusha, shkojna Big shout out, big respect Shkojna tutje Kom si A, po shkojna me Shqiponja me numër? Shqiponjë. Hajde Shqipe të përgjakshme Shqiponja DJ Yeah. S'jam të ju një S'jam të ju një Alla hile për qidam Kini thirë pi bregu dillit Veç këti dopsirës unë me ja palu pidhen Bro pas kene mdekum stilin si Eminemit Po ty ta bëj mazin si sa katili Hysenet Jam ka du me lu sa ere zonin tani Unë ti pasi te jën anti-vlera si kur zona avdiu Ti nuk del me gjia, rën del të shpia Me viktim si zenelit e hotel Adria Që qëro rap battle e po t'vroj me dis Po edhe në rap battle unë ndojnë me dis Like Mike Theri, barken zeri pram dak Tre rak battle me mu je me fat që nuk ngrej zhak Zonin e kit plas, pistolin e kit shkrujt Ti edhe me mit kaps, prap ki me bo Mot e kom një pyetje për ty Qysh po don me mnol Kur ky o palim dhipi, ky nuk o palim fjolsh O uran Alio Dosa ta kam pojnë që krojnë Ty po ta mojnë nisja një vojnë Si gjynoj ka me dik para sa bre pej zullojt E kolli si fustonat e Sinan vlla Saliut Haj ta shkëqiu Yeah. What the fuck? Mos u shtjerni, ej! Big shout out, Uran! Yeah. Test, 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 test. Mic check. Mic check aj. Ah. Ah. Ndhimët pema që ti pe munën Me prodhu oksigjenin që ti pe hargjën Slick to speed Reper pa lidhje ty t'kompleksoj edhe pa beat E kom një dost e thiri papa Se bom papa Sa her m'bjen me thirr E kom një dost e thiri papa Se bom papa Sa her m'bjen me thirr Ke orë me sen e koti Thash ke shkru najsen me që më t'lot par pasha zotin Ti e din kush o njoni Kur më shkon dora Si kur s'bon digitroni Mu bo si ti zotruna Pleqt e tu e ndrojnë temën kur vjen te ti puna Zot më se bo, qa kam i gjetë do do Zhdukën si specia do do Kishe tripi narkos mi thirr do muchachos Dhe i hështë si luge macchiatos Adios babo, hade, reper kur afte IQ-n edhe këpucat një numër i paske What the fuck? Personalisht, e, gjithë po them dytë janë konë shumë të fortë, por për një me konkurentat janë shumë të fortë si vjet. A menoni edhe ju ajo? Kush menon ndryshe rran? Po, për mu, repturat i pa shumë të forta energjia e blondit ke shumë sh, ka hi me flok. Për mu, Urani e merr qitë round. Po besoj që publiku na shti me shku apet. Të istu? Qysh foli Elineli që ashtu edhe në po foli. Dytë kenë fire. Ma kanë thy edhe ma kanë tesh dytë. Se shumë zër mi split njënin për tjetrit. Seriozisht, kenë dytë pan punchline atë mirë, më kanë shti me kesh, pa të ndreptura të mira, e për me bu ma interesant, unë e bëja Bjondit. Bravo! Arian. Kjo. Uh, shumë zor. Shumë zor. Për mu janë uh, për mu vota dahet në gjys, do me thonë gjysa i shkon Bjondit, gjysa i shkon uh, Uranit apo? Uranit. Po, Uranit. Për shkak se Bjondi Bjondi ke e nisi me shumë energji prej fillimit edhe majti energjinë deri në fund, pat shumë dinamikë në, në, në rima, pat shumë lirika të mira, po Urani e nisi ma ka dalë edhe ja nisi me zhvillu pak ma shumë ka fundi, kështu që për mu janë është votën e dajnë gjys, dytë janë Ah. kogja, kogja të barabart. Po nëse duhet atëherë vota jam i shkon Uranit. Faleminderit. Okej, e kena edhe një vot na, publika. Shkojna me Bjondin. Po shihet, po nihet, po nihet, veç është e qartë, po m'doket. Si pas menimit tem është e qartë, faleminderit. Sorry. Urani! Pa kur far kesh kuptimi, apo kupton, aty po, po shihet, po nihet, veç me kon qërr. Shërdhan! Shkojna me, uh, ja, roundin e kthimit. Okej, një big up Uranit kejt! Ma shumë, ma shumë! Big up! A kapella? Ti ma jegër Wek në sedër Wek në kimik dhe wek në letër Reper tjetër, ja ja Reper i vdekur Qysh edhe reper edhe ftyrën të Mr. Belegut What the fuck Bang Rim tjetër Rimi o gji që kanë gang bang gjysën e jetës E kur des vorrosë me hekër Më spezateti këtë farë muti edhe në jetën tjetër Unë jam dhe shit se fitoj qështu si në rofe Ky edhe shit si me qitë në pi bëthe Drop the beat. Yeah, yeah. Ma easy po doni, a? Okej. Ah. Tipat si te jenë ma dhipa se orta nitaj Po e kene një dallim ty s'ta epin sheikat Që sheikat babo ty s'ta ep as kika Bile me bo me t'po kan me nis me i pëlqy qikat Rresh si kur brum, et gati si picat Pse po rrej gjyks kur je tu i rrej cicat Karambeti mjel, ja nisë që atomët Normal që s'du me t'shkel, unë e shkelim vogël ma mirë Leje repi se s'jeti për hip hop Se nuk dhesti edhe nëse deshi live në TikTok Si Suada Mucaj, si Alos Bejan Luca Bim, pikurit ja ke nis me mojt laskuca Ti s'ka fshën po len rrugica të ditën Amo tash trafshoj si kur cica dhe kidës Qa po cenzurona, mos me ta pip veshin Karrierën ta kom qika qika thërëm Slim Shady Një tjetër. Ka dalë në onën ja qifsha Pasha rap shtyrët mu që në koma Seriozisht Ej Tash ajo Apet ai trivi pa lidhje Dytë kënë të mirë po Seriozisht Uranim dhezi fort në fillim Unë uranin Shumë e du bla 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 Po u kap Biondi për mu shkon te Biondi prap Falni S'po di, Urani është apet për mu, vota jam i shkon Urani. Unë e shumë po kom qef mi një edhe një herë tu hongër. Që da, sa do me thonë, Urani ka... Urani So, e ka so, një. so janë, so, so janë. Një, një. Një, një. A kini qef mi një edhe një herë? Ja. Do me thonë, një Urani, a kishit mujt me vendos për mu, ju? Kisha pas qef. Ja, kisha pas qef. Le, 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 le. A, a dim pse? A, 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 a dim pse? A dim pse? Se këto e kom... E... Atëherë unë pja dho Uranit edhe le t'honë edhe djere. Okej, publika, Urani! Biondi! Bombaklad! So, në rundin e kthimit këta shkojnë baraz. Which means shkojmë edhe me një round. The final one. Drop the beat. Yeah, yeah. S'po ju një. Qoni durt nalt. Ej, ej. Repera si ti jën njejtat stereotipe Të frymën e kam fall si me pi steroide Me ty kisha lut qoke po e di që s'ki Me ty shdry buksit garant ki pagin Ky freestyle kish pëlqy nëse s'kisha sho ty Qa me bo që s'ki kar se me posta kish thy Seriozisht qysh me t'morro bro Kur po re po vot si me tordha to Me mu nuk dën tim se bosh për inalim Qfar droge e ka bin që po t'jep vetë besim Ky nuk o banalizim, ky o paralizim Kur ke thon një underground mos ke me nuk kanalizim ha? S'di qa po luft se cilën strof je katastrof Kush po menon që je se kërkush nuk o të t'njoft E sigur si deka, nuk po do me m'poti Mos hamot kur foli unë si me la em zeka Qa ta pse po djani nope Bombaklad! Tër ditën sillem, shtillem dhe mendoj Të demoloj repera, pidhin t'jau paloj Po kej qimnone i kam su këto fore Battle me uronin i mushin tre fletore Nale, nale, nale dia kape Stili jot i repit ma soft se mjau i macës Regardless, you fucking with the fucking hardest Na foka fillestarës që s'kom flet pit martës Apet hu, veç kish hu pak ma parës Kur vjen puna në liricizëm Do burra lypi nizën Të. T'kisha qit haraç, por nuk ki send kari Ti bjen si me kry veç praktikën Çfar nate sot, çfar reperi dop E jo Biggie, a jam tu ja cheer up Veç një fjalë të thot Le t'vjen emergjenca se juria kot Okej. Hey. A ka mundësi me bo pak zhurëm? Veç pak, veç pak, po numëroj. Një, dy, tre. Bravo. Unë e kësoj radhe shkoj me Blondin. Pat ma shumë, ma shumë energji edhe por e po me beat, a kapella dope, lirika e mirë, gjithçka, po vota jam shko për Ë, si gjithë MC jam i preferumi gjeneratës 3 ka me konë Urani edhe s'ka me ndru kësen kur. Edhe ka me konë, kom shumë respekt edhe gjithë jëm, ja kom, më ka për masë në fakt, e din Urani vet, është MC jam i preferum. Ej, s'ka me t'njofshëm. Jo, s'ka të njofshëm këto, veç po kallëzoj, real po bona, apo kupton? Se i ngjë tyt. Po Po, për shihet këtë e event, fundit. për këtë event, po më doket Biondi shumë i pregaditun. Edhe nuk moj, nuk ma lën fytyra mos më jap Biondit se këtë tepër i pregaditun. Punchline aty pat fire, kështu që s'moj se e keni po, e keni një edhe vet. Kështu që shkon për Biondin. Herën e tretë, do me thonë, Biondi uh, repubati me në nivel i pat punchline-at pak ma kreative dhe filloj perfekt, e zhvilloj perfekt edhe përfundoj setin perfekt. Uh, vota jam shumë për Biondin këtë herë. Vota e publikut. Ha? A Shqiponjën a numrin? Shqiponja Shkojna me Glitchin Big shout out Hap një vesh Yeah. Aha. Loja thjesht vyn trua mikrofon, mikrofoni nuk ta kom po edhe truni po të mungon. Today we gonna steal the moon minion. Bërtitni, le të më shkon aura 3 milion. Në këtë betejë fucking bot, fucking idiot. You can fucking suck my fucking cock, fucking glock glock. Rima që si aparat, thirrën fucking Robocop. Ti ishe fucking i dop, për të jam fucking i nzot. Je i dopt vrehesh në pesne Vrehesh në gjeste nuk i fjallë dërhece Shumë prek se kjo ftyr pa pik shprese Alil Kastroti me ta po kësyr jep dërheqje Mos u prek pjesë e lojës Muti s'preket po ta vuz shpull gojës like Fundi lojës po ta jap dorën si zojës Te repit hini shkollës ose mere hini drogës Faleminderit, faleminderit. Zotri Liri Ja. Nuk e di qa erë po Të ja veri që ka flet Ke që em ka të një të boj Je si kurva ka bërtet Po e di qa e ka dën Edhe hiq nuk po këm qef Ti ka dën me morë ngoj Pas nuk të qenë peder Ti nuk mund më shty me mu Dhe shkëman ti i dap Më së më fol mu për i pop Se për i pop për ty jëm zët Se këm unë veç për ty Po ku shkrohëm po ta mon Bëni bashkë një vend ton Edhe korin let ma hojnë të Listen Zotri Lili on this shit Sa here punchline a gjyj publika e bën më shpejt Me bo pak më përkushtu Ta repera e lodhit si bimi Ta i bohen a gji Bim pishmën therënit Punë e let me i vro e fituren e marr let Tu gjumët mi këta repera thirri shule Backstage djenë mira mund s'keni ndrujnë rule Çdo resheu përkushtej O bashki për arkivole Jëm ferri që edhe estradave që ka e pret Jëm ferri kur vjen Luciferi të unë i vjen zhek Jëm Lili Mangubi ma hollës ma shumë se dhe djetë Jëm inspirimi keq repera që jëm bo trend bitch U bu bajat mo të thonë se po dihet që dy repturat e forta po votën teme ka Glitchi. Testi. Edhe për mu Glitchi shkon. Uh, Glitchi edhe për mu, Glitchi, po. Super ken, uh, Glitchi, tash veç Publika Ta- qa ta menoni elaboroj për pak. Zotri Lirin Qa menoni për Glitchin Sa është shumë e kjartë Glitchi ka veç një pikë A do me shku me Shkojmë edhe një herë. Hajde. Ej, ja, ja. Nuk u morri kër me veti, po dikush le t'ja qitimin Dikush le dhe vron këtë mut për atë punë e moj dënimin Herën e kalu me ju kam bobimi 300 E tash e boj me kotër së problem Rima ti këm grushta o e në metro që dem Po besën po ta dho që një që kur në ka u t'flen Se në këtë rrugë kërkush se nje I se dia jetë e ditë Sa për këshi si ti ma të mirë pi buth edhe ti kisha qit Sa për që je reper talenti më shef më e më shef Se nuk e ke për të pun Pas ke menu kesh me menu vin me postru Mës me dol pi bine i kesh Ta mo ti nuk pas një tru Vish një tel që ti mo mbesht Punë e lit me i vro e fiturin e ma let Tu gjën me t'mitare pera thiru shole Ja Shua. Yeah! As jam ka sho, a jam hyp mbi një pit A o kam dokat mua fona pi foltara vit Qa bon e veti do babik Qa do mju thon fmit ku ta kujnë do ty këtë dit Ti Ti fol pa lovra qenë pa qovra edhe shok ti ki barroba Sa fon sa e ki krejt unë e qaq kom trup vora Tash që do t'i bojna gara Po pyte ato për mas një herë Tani fol për pare like Po lyko që se unë nuk jam qaq i keq Po ti je shumë i but që ata pa dokna si kur dreq Plus Po m'vjen me kesh se kam aftësi mu shty me plet Qa ta m'dokit korruptun e trofeun e kom belesh Si e gjelit vi me koz Perimes bjen overdose T'lo pa fom, t'lo pa ftyrë S'mujn me gjet diagnoz Cil na ndryt bona poz Bona hija jote ndrull tonin qeli loz Pyt Jo. Yes, s'kam qa foli. Për Glitchi, Glitchi. Glitchi. Glitchi, glitchi, jo. Glitchi, glitchi, super ke. Po mërë, i duhet ke nice, këtë e ke energjin shumë të mirë, man. Do me thonë, super e ke energjin, glitchi, po vjen shprehje ma shumë skene, ka, e ka një karakter. Tjera herë mos i rono pleqt edhe mu mu, mos i përmen pleqt tjera herë mu këthy ka une, man. O mërë, super ke ndyt, glitchi ka Zotri karakter, Liri! yeah. Big shout out, big shout out Glitchi It's gonna be hardcore Pak zhurë për Shqipërinë e more, Oh, be! oh, oh. Uh, Shqiponja apo numrat? Shqiponja në dytë. Numri. Shkoj me Gens Rabo. Je, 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 je. Ai, ai. Shparthe, se do bishim bashkë si me tani zemra I qifsha rop tu vetëm kong për femra Të pash te kong e pash si ishte gjendja Menjen e fleta, je nuk e di si ke artu Ishte pun fati, kur mra roundi me ty Thash te next roundi, ishte bilet fati Je i hum, ti e di, i për hum Ja, ja, nuk e di se qa me thon prej Berati Gja, tu thon Kosovar shë repovati Ej, ti e di që është kult standardi Me qenë për balmejet kapim frakti Yeah, nuk e di, a ke pa kshu MC Jam të ngec pak e di Ndoshta s'jam të i dhonë energjit Po e shoh për konkurrentët për mbi Yeah, yeah, se ty jam të zhduk Nuk e di, po ti mu duke shumë shuk, ja, ja Dihet që do të mund, yeah. Ishte fillimi i keq, po ky nuk ishte me fund. Aj. Gesrabo. Ej DJ, shkojna me Julin. Ej, ej. It's Juli. E di gjas, po ma kari qa po lap Me këto rima t'lo sakat, po mendohem për çdo hap Mos mendo se qa ki kap, ajo femën kurve hap Masakrimi mbi krevat, se këtë unë e quj zanat S'unesh mu kap, jo me muvi pe berati E ne për këtë pun, neve ju zhvasim Nuk e di mirë nëse po lidhim rapin Hey. Ej, jo qa më ngjes, linja gati është ekspres Me 200 do futem fes Për çdo ndales, me mua nuk ka penges Nuk ka më shqilë, po këta grup njerës Ta po foli pa e ditur, ju shkatroj edhe më sipër Ej, kërcet fumi mbi tavan Du me kalu se së man Mbi 300 i ka më plan Për muzikën jam komand Unë e di që je i ditur Ama mos po deli shitur Se dhe shok ti ke pa ditur Me tregu sa je i frygjur Vjen kjo banda, transportohet veç me qanda Niset malli tranziti këtu nga Hollanda E di që t'veni ka me nes me bohet flaka Ej, ej Ej, qa tham bre? Uh, Juli ke ma i artikulum edhe ma shumë uh, pat punchline a më me thonë për mua Juli, shkon Juli. Okej, Juli, Eli. Unë e besoj që e, e, e njëjta si parafolësi jam është Juli puna e energjisë edhe vetbe Po thjesht pekoni var vetbesimi o burr, është po ka po ka ma vetbesim, ma kështu që për mua është Juli. Definitivisht Juli ka pak ma shumë teknik, ka pak ma shumë energji, ka dinamik pak ma shumë, uh, kështu që edhe vota jam shkon për për Julin, super okay. këtë dytë, por Yeah, yeah, yeah. Prishtina e Rizal. Ej. Dime, in fakt si me pi Red Bulla Je quna si ti ne i kapi me shpulla Je për rap nuk bon, ti duhet me shku me naj kong që ngjan njejt si mandin i shtulla Je, Nuk e di i ke rrena Sa herë që po futen amrena Dije që jeni hijena Luani madh për këtë shit Ti e di që me këtë kongin gjithë klit Yeah, nuk e di po kom pi shumë eksplicit Kur nuk kom Me qunat e mi jam tu t'gjujt fort në kom Ndoshta nuk i kom as kong publikume Po ti e shef se ku i kom unë gjonat e punume Para se me dal këtu Ma njofe producentin Je kur asnjëherë fake se pata aksentin Je ti e di Ti e 500 lek që 50 centi Fuuu, Ti rën veç dekmit Yeah, ti e di o moj trenti Thjesht po nxehem pak me kap elementin Jej, për më vonë Se ti e di që sa herë që vi edhe me u qu natën vonë nga gjumi prap me ty të fitume e kom Juri. Ej. Goditesh dhe gjobitesh nëse po i hak Ke kokën ta hap me mu shut fuck Mos fol se to hap Nuk e di qa flas nëse s'foli për kap Ej, për rima jam unë sa kat për këto Pun jam hap Nuk e di se qa po flas për ty jam unë shumë i hap Ej, unë e rakin ta ras Ej, goditesh dhe gjobitesh nëse po i hak Ke kokën ta hap me mu shut the fuck up Mos fol kaq Jo, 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 jo mos fol kaq Ej, unë eci me qetësi Jam pe berati Ne për këtë pun, ne vetë zhvasim I lidhi rimat që me kohë në fakt Kejt kokën ju a hap Mos folin qa flasim me se s'folin për vepra Ej, jo nuk i bole as për hekrat Jo, unë nuk po flas jo jo morena Ej, s'di qa me thonë, ja palu e kejt me tretat Kesrabo. Juli. So shkojna me Po, Juli. Me, me fitusin Juli edhe Gesrabo. Nice to have you here. Që ky po dap, Glishi po dap uh, për parsin. All right. Wicked K, DJ. Yeah. Check it. Yeah. All right. S'ka nevoj me ta thon edhe ti e di Ti s'ke bars, ti s'ke flow as delivery Rimat që ke, ti ke shku i ke vjedh I ke përkthy në shqip pas i ke lexu në internet Nis aplikimet për pun Me repi s'ke lidhje Zbrit prej skenës vet Por kujdes se mos vritesh Kam i shok i duhet kamarier në lokal T'jap kontaktet edhe nesër nisi si vi men E di qke, praktikën nisi që sot Merre këtë shishen bosh edhe hidhe në kosh Je që je, pasi ta kesh hedh futu dhe vet Mbylle dhe kapakun fund që këtu mos vi erë Ti ke ftu shok të tu i ke thonë bojnë zhurmë Që të krijosh iluzionin sikur ti me rimu Dhe me dhon votat juria s'ke me fitu Asnjëherë për sa kohë do kem Prishtinën me mu Rimat e mia për publikun janë bo si crack Do më votojnë vetëm që të ngjojnë strofën që vje Dhe juria s'ka qa bo veç se t'bi dakord Që jam reperi me kompletum për rima dhe flow A mos jena një nga këta kamarierat këtu Harrove se qa porosita edhe erdhe me m'pyt S'ka problem E di që është dita jote e parë në punë Që të festojmë fitoren time ma silli Red Bull, bitch Se be bir, ka hi vet janë qef Në kabinën që tjere po vo, tu një thëmë që nef Qifti yt, qiftin tem e mush mlef Qifti jem, qiftin tën e mu edhe mu kon def Djali mirë fjarën dyta nuk përmend A unë jo marrë me qëtu bole edhe karin tem Se bëj për ty, po për fucking qef tem Qef jem, kur t'bëj hurë, shkoj me qef për gjenem Iki teksti djema, më falni S'ka lidhje vjen tjetri, e ki mundësinë edhe një herë. Mu kon fer, Wicked K për mu e, e ka lënë për shkak që ju nal në gjys, ju nal në fyt, na nali edhe neve në fyt, prita që ka me demolu, po nuk ndodhi, kështu që ju nal në fyt e harroj tekstin, po kjo qasi lojë që dush mu konë shumë e pregaditun. Kështu që e ka edhe shansën e dytë edhe nashta në dytën e merr. Kështu që për mu për Wicked K shkon. Yeah, po, po, është është performancë në skenë, duhet më koni pregadit, pa marrë parasysh, kështu që Wicked K e filloi, e përfundoi, e zhvilloi deri në fund, Glitchi e nisi super. U nal ndodh, edhe në ka tremën skenë, ka ka probleme ka njerë, po këtë herë është për Wicked K, yeah. Okej. Une pi qefit mi po tu përplas edhe një herë Une po kom qef se edhe herën e parë me Blonin edhe me Uranin Veç dhe isha mi po sa kam municion Edhe pe qa ndodhi, fire Une kom qef, une shkoj me Glitchin Edhe pse Wicked K, ty e ke vra, e ke myt, e ke ekzekutu E ki publikun krah qështu Faleminderit Ellit. Kështu që Shkojna me Glitchin. Wicked K. Let's go to the next one. Wicked K is the winner of the first one. Faleminderit shumë. Yeah. Një labut, një glup e një labut Apet asi apet, rima jem ko metro krup Kqyre që shu këqit njeri si kur stup O mik, qakari mik i hop që si kur hut Ha? Kqyre bir kejt që ta unë i kom penxhe Unë jëm baba shek, ta e normu lut në teqe Puth ma dorën nëj të neqe Baba shet boburi unë e t'bëj me fom keqe Pa gëzoj, pa as një fjallë biblës Se je i pak zoom qysh prej fillimit rimës Jam i flit si kanali urinës Kom stërpik me rima që sa i kom qitë prej birës Ti budale ti mi shit rimat kinës Duhesh me ngrevit goca teli i violinës 20 vjet fore t'jap midis binës Apeta su kumton jem si kontrata Fatmir Limës Ti mesa. Yeah, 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 check it. Ta tregojmë si të nxjerrim. Alright? Yeah. S'mund ta shush veten në mësi o plak Kur s'ke aftësi në mic Ti s'di me lidh dy fjalë Ti je reperi më falso që më kanë zonë syt As roja ke dera se di si t'kalon t'hysh Dukesh sa qef nga mënyra si rrim sken Që me fjalën rap nuk ke as një lidhje Ndoshta dhe roja këtë gjë e ka kuptu Dhe t'kalon t'hysh këtu që unë ta tall trapi me ty Ju lutem, kush është afër derës ta thras Qik rojen vi këtu që ta nxjerrim për jashtë. Mos e prisni, mos e thrisni e nxjerrim vet Duhet veç ndihma juj që ta bëjmë realitet Duhet këtë reperin wack ta bëjmë shembull për tjerët Që kanë ndërmend me hyp këtu dhe me na flliq skenën Votat e jurisë dihet që janë me mu Po m'duhet edhe vota juj për ta eliminu Bitch! A jeni me mu? Kësaj radhe Wicked K, You Slay, Glitchi, Vjegon Dope E jamja është me Wicked K E, unë, unë shkruj komedia, kështu që për mu Glitchi në qëtë round shkon. Për mu Wicked K. Wicked K. Për juve, Glitchi! Wicked K! Ja, veç edhe njerë duhet, ej, ju lutem. Edhe njerë veç e leja ko pak. Veç pak qetësia, okej? Bzzz, veç pak, veç pak. Glitchi! Wicked K! So, big shout out for Glitchin për Wicked K. Big shout out dyve. Edhe për Wicked K shkojnë on the next round. Uh, Shqiponjën apo numrin? Qa është, qa është, qa është? Numri. Shkojna, Juli. Ej. Ej. It's Juli. Ej. Hyn tërr Hyn tërr Për rima nuk ma merr Unë këndu se kapi dhe veç e vjell Uh Unë ty qa bëna Unë futa veç në loj Unë me miliona Kontrolli veç po vjen Gati në përzona Unë veç e kapi Jo nuk e misi Jo për këndushën e kapi dhe e misi Jo veç e vjeli dhe këndësh nuk e hap Për këtu rima shut up Nuk e foli nuk e hap Ej, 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 ej It's Juli Ej, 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 ej Gati tre mjezit na të vonë jam super spot Jam nis me synimin për me t'kap Gati me t'thy e me t'hap Jo s'du me dit se kush je e kë ke hap Ej, jo s'nuk më intereso E kam nis prej zero me t'myt jam deri n'fund Jo, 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 nuk më intereso mo, jo Se kush je se di as me, nuk më intereso Ej, unë po du veç me t'kap Me rima me t'dhon, shuplak dhe dajak Du me t'myt kaq, du me t'myt kaq Veç me t'dhon një shans Yeah. Yeah, yeah. Oh. S'jam dy e një A do një me bo drop dekt Halo lyrical jam Text time fantazëm Përëm lyrical son Me rimat boj tabula rosa Për shë djallin ku e burri Se po du që ato me po Kallzëm kur dalën në visha tërë Se jëm ka du që ato me vros Atëherë me po Kush është ma i shimnone Se qa po shoh veç një dhep Që ka norme stracionet Mikrofon jam bombe Biroj bëj klobe Tjella dop Absolut Vali Corleone S'ma ka marrë menja që ko me ron ki derexhe Po nejse leje kejt se për bes po mbjan krese Leqi e i dopte Po fol si gru e keqe Po ti e pilli por që e kum po që ko musteqe Po vja be keq kur je tu shit gangster Se po munosh me mshep që ti ki frajer Po është okej me gonge jo 2024 ta Po si homofobik nuk i lo me mnajt mu ofër këta Hey, big shout out for Julin Shqipnia Po veç, uh, po ndohet uh, për te publikët e mora pe, po mene pe jurisë e mora një farë lloj përgjigje. Ergen, po më vjen keq me livdu me allën tem, po për hip hop si lëshojmë ran kërkujt heq ba vlog. Shkojna me mallën tjetër. Ah, për mu shkon Blondi, respekt edhe për ty Gji, je shumë i fort. Ej, s'ka me të njofshëm, s'ka me të njofshëm. Nuk Ruju, ruju, s'ka me të njofshëm. Shkon për Bjondin edhe për mu. Edhe edhe unë jam për Bjondin, po pak ma pak ma i dhezun, pak ma i dhezun. Publika, Juli. Ade, big up për Juli pak, se ka orë për Shqipnis, ej! Qajo? Faleminderit. Bjondi. Bjondi. A ki, e ki edhe mundësin me kthy edhe një herë. Ej, ej, ej. Jo, Bjond nuk Ej, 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 ej Ej, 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 ej Ej, jo Bjond, s'mi so Nëse u hum, nuk digjon, nuk digjon, nuk rigjo Jo nuk digjon nëse po hum Ta kam lënë, ta kam falë, se t'kam vëll dhe du shumë Oh, ja pi respekt Ama, ta kesh një gjo të qartë që këtu vi prej zero Ej, e kam nis këtë sfid me fitu E jo me humbe, nëse dona, jo edhe më shumë Ej, ne po e luzim këtë loj E nisa në për zero e me kall jam deri në fund Po du Kosovën unë me ngritën kom E kur vishën Shqipni s'ka me t'lon, jo s'ka me t'lon E di që tani e fitove, e di Ama kur t'vish në Tiran ti s'ki muni Jo, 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 vetëm zoni s'po tani Jo s'du me dit, a kush e apo vi Okej. Yeah. Yeah, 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 yeah. Ah, ah. Pak ma qella, se u tregu i mirë. Pse po shit shtrim kur të bordha s'ti blem Të kthejnë dhëps me tas kujtim si e Dona James Qyqëro me sekonda se mes deri n'kotër Ky me repo vot babo ky ludhë tu hongër Mon është me thonë që nuk jëm burr Se se kom problem për me myt kjet kurv Jo ma i forti, haj qa do me boti Provo e ki me kojt si kur blero mas divorcit Si bebe të regji kur thu për t'njeki S'jeti reper edhe nëse ta qet vullën ledri Si me ma shkru mu repturën strategi Kalzo me e ke mor parashutën me veti Jëm tu tregu mshir Se me nis me t'shojt shkojm të nini ti dy me alibi 4.7 pije Një Red Bull s'ki qaro ki lof Tani qie vetën me rështin e moj kim both Ej, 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 ej. Si janë onën, ej. Unë veç muj me përshëndet Julin. Rrugta, rruga marë, faleminderit që u konë. Faleminderit shumë për guximin. Bravo. Ej, ju lutna, një big shout out to Juli edhe ta përshëndesim me Faleminderit. një duar trokitje të madhe edhe dashuri. Never running, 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 never running. Oh, që janë onën Se di sa ke ora me siguri shumë vonë Tu sill në për krevet se gjumi s'do me m'zonë Tu i numru lop tu i hongër son Tu mu mshel syt e ti shakon si gjithmonë Sa një par mas jo mrapa banesa Me shku me ble cigare Trafik të kthesa i thash Haver, një kuti cigare a bën Qyri shtrem tha cigare Kër kur s'kon zumën E vërtetova që ki kur normal së kon Ora 12 me shku me thit tash një në telefon Kabin ke veç dëgju si a thash numrat ku janë Zotni, sistemi i ri ka i funksion E qysh me thirën tash synin ofër kamerës e afron U kry skenimi, tash kallzon ke pe kërkon Femrën tem momentalisht të nxon Tu u qin son vish është e informume që ti po e kërkon S'jem ty e një Ah. Bounce, bounce, bounce. A dëni me po që shki tipin ko me vro Nëse one e këm sidën edhe dhipi ti e ko Kejt e dim që si e veç do mu do Ki for se je si femna tu rrok Do mu ko për flok Po nuk ka hera por që bërlogi s'ke ka dol Thër një bërlog zit se kit bërlogin ka naru me marr Fojin e kini ju që ky me nën që jare per Se se ko venin këtu E ko në kontiner me si Unë të bokserit e fundi rundit Kur po të shoh po besoj e ki prej ordin prej majmunit A dim se ky ko qef me luma ngupin Se do me hi n'burg veç për miro sapuni Pej momentit që m'ke një ke dosht me dol ti pi lojës Po qysh pe shoh Veç je tu dol pi kontrollës Tu këdi qaraki po lodhësh Kur ke me marr ti fitoren Unë e heki majkin pi dorës Kur e hek ti rokin pi gojës Si me flow, si me rima, si me tekst Kur pështy, je i dob çdo aspekt Po respekt për ty Se je ardh deri këtu Veç i dekt mu kthy Amo lek nuk vyn Kur mo nuk merr ti frym Ato lofe tuja, thuja dosta kofe Me të re akuzona për rofjet grove Po si zinxhir fals, dojna me tek shofe Një herë TikToki tash Red Bulli Pi jap hapsin budallve Si kë që i ka pi dy Para se me dolën skin Po edhe në TikTok me lyp kësi budall s'm gjen Tortura me reptura Në këto kurva bëj masakër Ti je ma fals se viusat e estradës Fire, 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 fire. Faleminderit Bjondit, faleminderit Bjondit. Hey. Yeah, yeah. Respect. All right, Wicked check K. it. Yeah. Betejën mes nesh unë jam fituesi suprem Jo vetëm tu sot, po në çdo univers paralel Juria e di, gjithashtu dhe Prishtina që s'ka për dot me mu kur po flasim për rima Ergeni preu biletën prej Gjermanis Me ardh me pa me sytë e vet si unë vras MCs Si që erdhi Ergeni, edhe ti ke me ik Jam arsyeja pse reperat shkojnë punojnë në emigrim Gjon dy kong rap, vete nga tro me Tupakun Qa je tu bon sken, po t'kërkojnë te banaku Leje hip hopin, mikrofonin ma lej mu Zbrit posh bit, qoj i robve naj Red Bull Tjetera e parë dhe e funi që t'shof në sken Sa t'jem unë loj, ti do jesh në stol për jetë Sonte MC-t po i pjek si rosto Nesër emision gatimi me Red Bullin sponsor Tet venet e pare kom zonë vet Ti me këta tjerët po garoni për venin e nont men Konkurrenti vetëm që mund kem është me m'klonu ato nën dhe me ma sjell kopin mu këtu në sken Dhe po t'lidheni bashk që gjithë kundër meje rresh Për një ju do nxirrini jashtë S'ka nevoj me dhon mjeku raport me t'vërtetu që jam robi më smur që ka prek mikrofon Po nëse do me krasu kush është me i smur Ti je gripi stinus, unë jam kancerin tru Jam si koshi basketbolli 7 metra i lartë Dhe me marr vrull mu hedh ti nuk ka pësh dot Çdo përpjekje që bon është në fakt e kot Dhe me dhon metër me mu smat është dot Do me bo si Eminemi po me repi s'ke lidhje Eminemi nga Wishi versioni me zbritje Wicked. Woo. I luta veç pak pici, ka fjalën. Uh, dyt kanë teknik shumë të mirë, dyt janë të pregaditur shumë mirë, uh, arsyeja pse anoj pak ma shumë ka Bjondi është për shkak se peni pak ma shumë rrugën, peni uh, ndjenjën e rrugës, peni ma shumë energjinë e rrugës, është e filloj shumë mirë, e zhvilloj shumë mirë, edhe po reflekton pak ma shumë. Do me thonë, vota jam shkon për Beyondin pak, pak ma shumë. Faleminderit shumë. Respekt. Deli Aziz. Çka anon ma shumë ka Biondi që pe kuptoj ma shumë. I pa do punchline atë mirë, po punchline atë i pat edhe Wicked K. Po ma shumë e niva nashta Beyondin kësaj here. Kështu që Abden është shumë në te, Abden. Nuk po di, veç që pe e Beyondit kësaj here. Okej, shkoj me Beyondit Taste 2. Rrugasho. Une, që shkom qef do me do mi bo njerëzit du hongër se dëgjallin bark. Dytë më pëlqejnë. Dytë janë shumë të fort. E jam ja shkon për ty, bro. Edhe publiku le të vendosa dën edhe një. Edhe që kjo le t'jetë le t'jetë vendimtorja. Ej, Le ta bro, shet bro. jurin jashtë, le të vendos publiku round 2. Ej. Ej. Stash jena 2-1 për, për Bjondin. E kena edhe një vot, roundin e parë ka drejt kthimi. Kështu që mos t'i ngatrojnë asanët, okej? Uh, Wicked K! Bjondi! Faleminderit shumë. Roundin e parë shkon për Bjondin, kështu që shkojna me mundësinë e kthimit. DJ Ajreri. Yeah. Check it. All right. Yeah. Ke dy mundësi when you spit mikrofon Emrin tim ose përmen Ose vdis duke thon Mikrofoni si pistolet me fishekun fole Po të filloj duke e shkrep dhe ti i vdekur do jesh Ti t'sjell t'njëjtin efekt me valiumin Stafi Red Bullit duhet më sjelli dyshekun me fjet Me thonë që sot s'jam reperi më i fortë është si me thonë këtu s'jemi në Kosovë Vergeni s'bo rap Nëse s'po kupton ja të thonë që vetëm po rren Konkurrenti vetëm që unë kom jom po unë vet Bëj me fol me vete sa herë mikrofonin unë prek Kur ndodhem në skenë kuptohet vet s'ka pse ta them Kur vi momenti votimit rezultatin e dim Po nëse s'e di më lejo të ta shpreh Është si momenti kur hedhën ti djers pa vetëdije Publiku lart për mu dorën e ngren Më lejoni t'ju tregoj rutinën time të përditshme Si reperat si ti i çojnë në gjendje kritike Në reanimacion vdekje klinike Me tuba n'gojë tu marr frymë nëpërmjet makinerive Ke vdekjen para syve njerëzit e din Ambulanca po pret jashtë për një tjetër viktimë Jam i dërgu nga fondacioni Make a Wish Jam tu thonë është e sigurt që do vdesësh bitch Nga këtu çmimin e parë do marrësh me vete Nga këtu do marrësh vetë certifikatën e vdekjes Pa emër 6 metra nën tokë Vdiq like a bitch sot me datë 3 me dhjetor Nesër ka dhe varrimin Ke dreka funeralit tat do mbaj dhe fjalimin Ishte i ri, qofti xhenetit Po janë gjona që ndodhin ku krahasohesh me mretin Bitch, mos u kap me mu Unë tru t'i hap në rrug Me çdo flow që bojnë moment Come on man, gjithë e din këtu Jam reperi më i fort, edhe ti e di Come on, ti vetëm vetëm po rren Nëse ti nuk thu që unë jam idhulli jot man Yeah, tani ta bëjmë Wicked Më falni Yeah, yeah Heret Po ta jap një këshill Djalo dush më fill kur do mu sill si kori Ndosë mbille shkry diçka të mirë E di që t'ka ardhë mosha Mi bo dërimat poshtra Po mos ka bo me dol me repo vot mo pa olloshka Se dostat nuk kanë ardhë me t'përkro Po kanë menu mi marrë dhe Red Bulla fol Qata t'kanë rajt kur t'kanë thonë shumë fort Se tipa si ti janë si tipat e këshe veç hojnë mu t'kot Mu s'do me mni as kresha Se kishi jëm flesha Ti me mujt mu ma let e ki me qi murgesha Do mu bo si kur të poki Ondra e të poti Si te i stu që do me bo rokin pi borki Nëse me nënti që këtu mbëti konkurrencë karti Edhe kita ta që këtu po morin pjesë Qas minus si virus plus kry tak pus Princesha e vogël pa lupi dhe në aty trus Beso me kom let me rima me t'lon dek Dek ti t'po po t'softinav nuk ju dho respekt Kjo rap i rrugës let ti s'mu është piksoj Mos tu afruna se po ma ngjet ti zhugën Qato rima i ke shkru Se si ki për mu Nëse nuk je ofendu më në shënkar me shku Kallzëm se s'pe di a je gej a je gëja Po me bu me t'shti n'dorë s'pranon as që KUK-ja Ta dej si feministët që nuk morin histe Kush e lakit budallicme Dol pi kuzhine garant Inca dhipa që piket dhe jënë qime Po kur dëmi qi kë rajn One jam virgjine si me t'kallzu drejt S'besi që ki bole Pse je këtu Mu ti e ko venin në sholje Me jalë shujin po masi para me e dole Mos bëm pije Red Bulli po kanë me nis me qel vorre O, zat E, e, vish pak, vish pak, vish pak. E, ajo thësha që ka me kon faja, e keni rujt zonin për fund? Uhu! Shif shajt mojlin. Faleminderit shumë, faleminderit shumë. Veç u bënën ke fan, ke raundi i parë që fitoi Bjondi edhe ke raundi i kthimit. Stash vyn vetëm edhe votat edhe një herë officially edhe e zgjedhim fituesin. Officially Bablok, unë shumë kisha bo qef me koni Vranjevcit, e mos me koni Bregu Dillit, se pi bjen nepotizëm, apet po thon po, dorën zemër, Wicked K, me këtë respektin që kam për ty, je super MC, edhe shpresoj që edhe Shqipnia ka me prodhu hala ma shumë MC si ti, edhe besoj që ka me ndodhë kjo të ardhmen. Po jam ja shkon për... Për Bjondin. Okej, Eli, faleminderit shumë Eli për kohën tonë, faleminderit shumë për prezencën tonë edhe energjinë tonë. Një sen s'bo me harru që Bregu. Një sen s'bo me harru që është që duhet me vlerësu është që Wicked K që dy herë është në finale. Bravo. Kështu që një big shout out Big Wicked shout out K. for Wicked K. Edhe që dy herë në finale është. Po, përveç që ma përmeni emnin në reptur, me një tekst këtë jashtë, ë, i pat punchline-at që jom nxitu kesh. A beden tash s'po di apo lun dialekti as çka veç unë jom nxitu kesh gjatë këtë kohës që ka Biondi që ka repovat edhe u kom battle, kështu që për mu shkon për Biondin. Bravo, bravo, faleminderit shumë Taste 2. Ë Po më doket që është shumë e rëndësi me përmen edhe faktin që e përmeni edhe Taste 2 që dialekti e run, lun në rolin e vet. Dyti patëm punchline-at shumë të mirë. Uh, Wicked K u kthy ma shumë, edhe u kthy ma fort në, në roundin e dytë. Mujmë veç me tentu edhe me paramendu qysh me, kishin me tinglu punchline-at e Wicked K në slang të Prishtinës, në slang të, të Kosovës, dhe me thonë definitivisht kish pas pesh pak ma shumë, kështu që nëse vlerësojmë objektivisht edhe thojmë sken kush ka ardhë në shprehje pak ma shumë atëherë po, kisha thonë edhe unë e Biondi, mirë po, dytë janë në të njëjtin nivel teknik, dytë janë në, në të njëjtën vijë teknike, thjesht në raste caktume diçka tingëllon pak ma mirë se se diçka tjetër. Faleminderit. Faleminderit Picit. Edhe e fundit. Publika. Wicked K. Big up, big up, big up. Biondi. Po dihet kush ë fucking winner. Faleminderit shumë, shumë, shumë.